Jemi rikthymi të dashur përsëri në studio. Jemi drejt për drejt në ekranet tuaja televizive, po ashtu jemi drejt për drejt edhe në live stream në Facebook tek Radio Televizioni Dukagjini, po ashtu edhe tek faqja zyrtare e emisionit të pasdites. Sonte do ta kemi një lidhje të veçantë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me këngëtaren dhe modelen, është Lori Miho, që ndoshta për publikun e Kosovës nuk është shumë e njohur, por për publikun e Shqipërisë po. E për këtë arsye ne do të mësojmë edhe ma shumë detaje rreth Lorit, edhe do të apyesim atë për projektet e saj të fundit, edhe gjithë shka tjetër. Lori, mirëmbrëma nga Kosova, e tash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e di saktë sa është ora. Është ditë e mëngjesit. Një përshëndetje, besoj se është okay për të dyja. Okay, faleminderit shumë së pari që ki gjetë kohë me qenë pjesë emisionit të pasdites. Patjetër, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. E thash që ndoshta publiku i Shqipërisë të një ma shumë se publiku nga Kosova, kështu që kisha dashur një përmbledhje të shkurtër të Lorit në përgjithësi për karjerën tënde edhe për gjithçka tjetër. Patjetër. Në fakt, historia e jetës apo e artistike ime është pak sa e gjatë, kështu që përpishim të sjellë një përmbledhje, se kështu si sova puzzle-i, ka pasur shumë ndryshime dhe zhvillime. Muzikën e kam nisur në moshë të vogël, në moshën 6-vjeçare, kam filluar mësimet e pianës, më pas kam përfunduar liceun artistik për kitarën klasike. Gjatë përfundimit të liceut nisi dhe dëshira e këngës. Dhe bashku me tim vëllai, është muzikant gjithashtu, propozoi idenë që të përfundonim së bashku. Ai duante një instrument, unë të këndoja. Kështu nisi gjithçka, me pak fjalë. Tashmë bëhen rreth 7 vite që unë performoj muzikën live. Me pak fjalë, ka qen pjesë ime që një moshë shumë të vogël dhe të vazhdoj të jetë. Vazhdon që t'jesh bashkë me vllaun përsëri? Po, është dhe jemi bashkë dhe në projekte muzikore gjithmonë kemi punuar së bashku. Deshta me të pyta, pse keni zgjedhë që me jetu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në këtë pjesë, besu se ka të bëj shumë zhenri që performonë si artist dhe qëfar publiko dëshiron të tërheqësh. Muzika jazz, muzika blues, soul që unë performoj nuk është, ndoshta ashtë e njohur apo vlerësuar në Shqipëri, të pak të nga shumica. Kështu që përveç pjesës e zhvillimit artistik, unë kam marrë doktorat për zhvilluar studimet në shkollës lartë në një fushë tjetër jashtë artit që jam duke ndjekur. Gjithashtu kam dashur që ta sfidoj disin vetën më shumë, do thoja. Më pëlqen sfida e konkurrencës sepse më bën të punoj akoma më fort, gjë që nuk e kam ndjerë në Shqipëri. Po më intereson me ditë si ke arrit edhe si e pranun nga publiku atje, si ke arrit me depërtu në publikun në Amerikë dhe si e pranun nga ata. Experiencia ime mund të them që kam gjetur veten shumë këtu sesa në Shqipëri. Kjo ndoshta e preka pak dhe në pyetjen e mëparshme që zhenri që performoj është shumë i pëlqyer dhe i ndjekur këtu. Pa dyshim që ka shumë vështirësi. Është tregu shumë më i gjerë, shumë i madh, konkurenca më e lartë. Ka vështirësi edhe për sa i përket kohës që ne kemi në dispozicion për ta zhvilluar muzikën, sepse në të njëjtën kohë janë edhe prekuptime dhe aktivitete të tjera si në rastin tim shkolla, puna, modelingu që më marrin shumë kohë. Por jam mjaft e kënaqur, kam arritur të zhvilloj koncertet suksesshme personale dhe me bashkëpunim artist, gjë që deri më tani më të më kam marrë me të mira. Mirë, projektet e fundit, a jeni duke punu në projekte të ardhshme, të reja që keni me i pas, kur pritet që me i pas projektet Lori? Si fundi kam dashur që të fokusohem më shumë të krijim të reja dhe të lë pak më një anë live dhe koncertet, kështu që si që përmënda bashkë me tim vla, single i parë ka qenë me të, ndaj dhe tani jemi duke punuar me një projekt të ri muzikor. Shpresoj shumë që ta përfundohim në kohë dhe ta sillim ndoshta në verë dhe me një klip. Në të njëjtën kohë jam duke punuar me disa bashkëpunime për një mini album, do thoja, por nuk kam ende diçka detaje apo data të sakta, kështu që nuk mund të jap më shumë informacion. A pritet ky mini albumi ta shohim ashtu me përfundu këtë vetë apo jo? Shpresojmë, dëshira është që po, por nga që po bëhet edhe në largësi me disa artistë nga Shqipëria, kështu që është pak
Pam mundur do thoja që të bëjmë së bashku. Për shpresojmë që pam. Dhe më herët që jeni më shumë tek muzika e jazzit edhe e preferon më shumë. Thonë se muzika e jazzit është muzika e shpirtit. A jeni edhe atë përshtatet edhe emocionalisht apo vetëm vokalisht muzika jazz? Më pëlqen kjo pyetje, në fakt nuk më kishin bërë përpara. Do thoja të dyja. Më përshtatet dhe në stil, por dhe në natyrën, personalitetin tim dhe e këndoj sepse e ndjej dhe më shumë se çdo gjë tjetër më fal më shumë emocion dhe më përfshin më shumë. Mirë, po kalojmë pak edhe tek pjesa e modelingut. Merreni edhe me modelizëm, cila ndoshta të them ashtu është firma më serioze që keni bashkëpunuar deri më tani? Me modelingun kam rreth 2 vjet që do thoja që merrem, nuk është se është pasion për mua, është experience e veçantë e bukur deri më tani. Kështu që kam ecur me hapa shumë të vogla, nuk kam ndonjë firmë që mund ta përmend që është mund ta njihni dhe ju ose që e vlen për të përmendur deri më tani. Do të thotë po më duket që muzikën po e preferojshë ma para se modelingun. Mirë, a do të ishe këthyër ndo njëherë, apo për cilën arsye do të ishte këthyër ndo njëherë në Shqipëri për të jetuar për gjithmonë po flasim, jo për pushimet verore ose dimrore? Momentalisht nuk e mendoj të kthehem, kjo jo sepse nuk e dua vendin tim, e dua dhe kam shumë mall sa herë që bëhet kohë gjatë pa shkuar. Por fatkeqësisht nuk më plotson profesionalisht, do thoj, dhe kam ende shumë për të marrë nga ky vend, kam ende shumë për të provuar. Por e vetë një arsye që më bënte të kthehesha në një darkë më të shpejtë ose të largë do ishte përveç këtë arsye që dhuroja do pak nga kjo eksperiencë që unë jam duke marrë këtu, qoftë në fushën e artit, qoftë në fusha të tjera që kanë nevojë të zhvillohen në Shqipëri. Do doja të bëja pjesën time që vendi jonë testë, më shumë të bënte edhe më shumë krenarë, dhe pse jo, ndoshta në një të ardhme të largë, do thoja, me këto hapa që me duke e zërë tani, të bëj vendi ideal për brezat të rinë që mos të ndihin nevojën të largohen në një vend të huaj për të ndjerë plotësuar. Mirë, po kalojmë edhe tek pandemia pak, sepse nuk kemi se si të ikim temës të pandemisë, për shkak që gjithë muzikantat, të them ashtu, këtë vit janë dëmtu kogja shumë nga pandemia. Si ka ndiku tek ti COVID-19, gjithë kjo eksperienca e pandemisë dhe gjithë ajo mbyllja, lockdown në gjitha shtetet, pothuajse në gjitha shtetet e botës? Po, në fakt, frika më shumë është larguar nga unë, sepse unë e kalova virusin që në fillimet, e ti ishe para një viti, kur shdo gjë nisi, kështu që gjithë vitin vazhdim kam qenë pak më e qetë, do thoja nga frika. Më shumë më ka ndikuar për sa i përket sepse unë jam njëri shumë aktiv, kam qenë gjithkohë në lëvizje dhe më ka penguar gjithsi kjo mbyllja. Tashmë punoj nga shtëpia, çdo gjë nga shtëpia dhe nuk e kam përjetuar dhe aq mirë. Po për pjesën tjetër, shqyr zotit, gjithë familjarët dhe njerëzit e njohur janë mirë me shëndet. Shqyrë se kjo ka rëndësi. Po, edhe ne shpresojmë që kjo situatë të kaloj sa më shpejt. Mirë, deshta me të pyetë edhe jemi krejt në fund të intervistës, deshta me të pyetë për bashkëpunime tua me artist shqiptar në Amerikë, me cilët keni nëse keni ndonjë bashkëpunim? Nëse flasim për bashkëpunime për këngë, ende nuk kam një bashkëpunim me artist shqiptar, por do doja të përmendja në fakt më së fundi, kemi zhvilluar një koncert të vendi im që është dhënë në datën 26 shkurt për pavarësinë e Kosovës, i kushtuar pavarësisë e Kosovës dhe muzikës shqip. Aty kam performuar dhe bashkëpunuar me disa artistë të mirënjohur shqiptar. A mund të përmend Mira Konshin, Paton Maculin, kitaristin e mirënjohur, Ergin Oda, bariton dhe instrumentistë të tjerë që kanë qenë pjesë e koncertit. Mirë, Lori, unë po të falenderoj shumë që ki gjetë ko me qenë pjesë e misionit të pas ditës, edhe që i ndove gjitha këto detaje me ne. Falenderit juve shumë, ishte knejsi, të njësi e ditën me ju, për e ti në gjithë mirë. Falenderit. Miqtë dashur, ishim me Lorin. Lori Miho është një këngëtare dhe modele nga Shqipëria, por që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe folëm pak për karjerën e saj, u njoftuam edhe pak nga publiku i Kosovës, ndoshta nuk ka qenë as e njohur, kështu që na tregoi disa detaje rreth karrierës së saj, rreth projekteve të saj të fundit, edhe rreth mini albumit që ajo synon ta
përfundojt, thëmashtu në vitin 2021.